Me të vërtetë Ramazani ka mbaruar, po agjërimi s'ka mbaruar. Agjërimi 6 ditëve të Shevalit, për cilat thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, kush agjëron Ramazanin dhe e pason me 6 ditë nga muaji Shevval, Zoti do t'i japë shpërblimin sikur ka agjëruar gjithë vitin. 30 ditë të Ramazanit për 300 dhe 6 ditë e Shevalit për 60 dhe e merr shpërblimin sikur ka agjëruar gjithë vitin, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me të vërtetë Ramazani ka mbaruar, po namazi i natës nuk ka mbaruar. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Në një kohë të natës rrinin pa gjum, në kohën e syfyrit i kërkonin falje Zotit gjithësisë. Ramazani ka mbaruar, po leximi i Kuranit nuk ka mbaruar, ai duhet të jetë vazhdimisht burim frymëzimi për gjithë secilin prej nesh. Ramazani ka mbaruar, po sadakaja dhe lëmosha dhe ndihma e njerëzve në nevojë nuk ka mbaruar, duhet të jetë e vazhdueshme.